Përshëndetje, këtu në një kodër, Rrëz Adriatikut, në fshatin Vrinas, kemi manastirin e Shën Vlashit, cili është një manastir i rindërtuar pas periudhës e demokracisë në vitin 96, 1996. Besoj se shumë shqiptare kanë dëgjuar Shën Vlashin, i cili ishte një shenjt shqiptar, që ishte fillimisht mjek, nga përkushtimi që ai kishte ndaj njerëzve, dhe devotshmëria dhe përkushtimi i njeriut, më pas ai u kaloi në shenjtërim. Ambienti është shumë i mbajtur, siç e shikoni, është i punuar, manastiri është i punuar në mur guri, ka një ambient të gjelbër, dhe shumë ullinj, normalisht është një vend paqe, si mund mungojnë ullinjt në një vend paqe. Tani le të hymë brënda, të shofim diçka më shumë. Tani le të bëjmë disa hapa, le të shikojmë çfarë ka brënda manastirit. Këtu normalisht janë, manastiri sot është i hapur për çdo vizitor, kështu edhe ne googluam, kërkuam në Google, për manastirin dhe gjetëm që është ende hapur dhe ka njerëz që rrinë dhe përkujdesen dhe mbajnë manastirin. Atje tutje duhet të ketë dhoma ku jetoj njerëz. Më tutje shikojmë një fush me ullinj, një kodër me ullinj. Paka shumë i ngjan, punimi me gur është shumë tipik për shqiptarët. Kjo shikoj që ka një arkitekturë shumë të veçantë. Do të thoja sikur është kalaja e Skënderbeut, po në fund fundit gjithë shqiptarët kanë disa të përbashkë këta. Janë të forta ndaj erave fikë siguri, prandaj qëndrojnë, pavarësisht se bien dhe shemben. Ja dhe lullet e paqes, ja dhe trëndafilat. A, po nuk mund t'i këputim, sepse duhet të rrinë këtu për vizitor të tjerë, t'i vizitojnë. Tani tutje po ngjitemi, me sa duket pas ka dhe vizitor të tjerë, po besoj se po, mund të regjistrojmë. Kështu puna. Atje tutje është një kolegj, kishat nuk shërbejnë vetëm si, manastiret nuk shërbejnë vetëm si vend lutje, paqe shpirtërore, po edhe ku mësohet, ku studiohet, ku merret kulturë. Kjo ka qenë tipike edhe në kohët më përpara. Me sa shikoj që ka mbyllur, nuk e di nëse do të hyjmë dot brenda. Nuk qenë kemi të vetë me të vizitor. Po, doni me pyetur, po, nuk lejohet. As nuk mund të hysh? Jo, s'ka problem. Nuk mund të hyjmë brenda? Jo, të filmohet. Ah, jo, okej. Okej. Po, thjesht me pa... A, nuk le, se është kolegj, po. Mirë, s'ka problem, vazhdojmë atje. Gjithsesi, unë mendoj se është thjesht çështje opinionesh, pasi në katedralin e madhe në Tiranë është e hapur për gjithë dhe gjithë mund të fotografojmë, por gjithsesi është një zgjedhje e këtyre zotrinjve që përkujdesen për vendin dhe ne e respektojmë. Normalisht unë kam dëshirë që të hyj dhe do futem pak brenda. Po, do të takojmë çik hiqja atë. E mirë, shiko, ta filmojmë, ta dëgjojmë çik të bisedën, por nuk filmojmë as fytyrën, as gjë. Atë lutem lart. A, rregull, mirë. Okej, mirë. Do të shkoj bëhet deri atje. Okej, jo. Vetëm ma thoj kështu si historisa për kuriozitet. Çfarë më von kam marrë tu. Tani, për shembull, me sa di unë, di që Shën Vlashi ka qenë nga Durrësi, ka qenë shenjt i vjetër. Si shtojnë, është po. Vla me Shën Enon. Ah. Jam vlezër, si që kam gjuhë këtu. Aha. Dhe Shën Vlashi është varos diku. Me një fshat këti. Po? Këtë di më më bepë zi jo. Tani, kjo, po mi më se mu më bepë për bëjë, se kam i denë. është e hapur. Që me i gurë është i shenjtë. Ka qënë këtu, në këtë vend? Parë të du bëndë kjo kisha, që e shatrunë atë herë. Po, në kohën më përparë. Në urët herë, hodhë, këtë e të qaptunë. Dhe shi, respektore të gurin aty, urën 5 minuta. A i guri është manastiri, apo jo? Kjo është kisha.
Masti quhet gjithë kjo. Masti quhet gjithë. Aha, okay, në rregull. Tash po desh vini më kërin qirit më nizën aty. Sa? Kush është ky guri domethën? Është ky ku vem keqiriri? Aty ulën me fjalë shoku, ulën 2 sekonda aty. Ah, okay, në rregull, faleminderit. Mirë. Tema tipike, përaj sa unë e kam vizituar Shqipërinë, që është simbolizon dhe paqen dhe lavdin, por edhe në kulturat e ndryshme, edhe në Koloseun e Romës, që unë kam parë të gjithë studentët italian që diplomojnë, vendosin dafina, është e dafina. Më pëlqesh, dafina rritet me shumë vështirësi, por është edhe që jeton dhe gjatë, është një ndërbimet që nuk humbet kollaj. Si shikojmë këtu që kanë disa selvi, Cuditrisht Selvia dhe natyra të bëjnë paqe me njëra tjetrën, edhe pse koha prishet edhe ka rrufe pritse, po prapë ato mbijetojnë akoma. Besoj se duhet jenë mbi disa qindra vjeçare. Po. Ishte vjetra, po. Tërmetu qa. Dhe pa bëjnë identik si që ka qenë. Kjo këtu? Kjo ka qenë e gjithësuse tjetër. Po. Po qa në tërmetu dhe, janë themelë dhe prishet. Po. Janë duhet bëjnë identik si që ka qenë. Si që ka qenë fillim, po. Kje edhe 5 selvit, që i kanë mjellë i këtë shkujtë më atje. Po. Për selvit, që i këzisu së gjithë herë. Të më të majet më, për së. Vizitojmë pak më të ndërtesën e re pas të? Po. Gjithë e si po bëj unë, po bëj thjesht një shëtitje. Me sa duket, këto 5 selvi, po se pas ka dhe një shkrim të aletëzojmë pak, diku. Po. 6 selvi dhuruar nga Zoti Kristo Goga, rreth vitit 1890, dedikuar 6 fëmijëve të ti, Georgi, Perikli, Vasil, Sofie, Leonida, Mihal, si shën Mihaili. Këto, po edhe unë këto selvit këshu i konceptoj, si kur fëmijë, pikësi, si 5 selvi që ka një dashuri që unë njofë. Gjithsesi unë tani do ndez një qiri për dëshirën time që kjo video ta shohin sa më shumë njerëz dhe ta kuptojnë çfarë bukurie ka vendi im Shqipëria, Albania, për të gjithë ata që nuk e njohin. Normalisht fillimisht do ndez qiririn, të lutem, më jep pak ato lekët e thyra që kam në çantën time që ti vendosim, okay. Por gjithsesi kjo mendoj se është thjesht zgjedhje personale, unë nuk e di, kam parë nga të parët e mi që ato sajojnë diçka për vendet e shenjta, edhe kështu po e sajoj edhe unë. Po të lëmë në privatësi vende? Po, tani pak privatësi do duhe, ju falenderoj, pas pak sërish në video. Tani ndodhem jashtë manastirit, pasi bëra një vizit brenda në manastir, mund të idhni dhe ju një sy. Ishte një ambient shumë i këndshëm dhe një vend shumë paqëtor. Aty kishte dhe një prift, a besoj, diçka e tillë duhet të ishte, një person që lutej. I prishëm dhe qetësim, po i kërkojmë ndjes. Tani dolëm pak të shijojmë pak natyren. Më pëlqen që ka shumë selvi, janë simboli paqes dhe shumë ullin. Diku atje tutje duket deti, nuk e di nëse e shikoni. Është, po, nëse shikoni një dritë blu, një pjesë blu në horizont, atje tutje vetëm pak minuta, ndoshta për 20 minuta mund të shkohet buzë detit, ku ndodhe dhe një ndër portet më të vjetër, një port artificial i shekullit 7 i ndërtuar nga Ilirët, për bri portit ndodhet edhe palati mbretëror, i vetmi palat mbretëror që ka Shqipëria, i ndërtuar në vitin 1938 nga mbreti Zoki atëhershëm. Përgjithsisht, për ta përmbyllur, njeriu ka krijuar Zotin që të zhvillohet, që të besojë, që të studiojë, që të eci përpara. Natyrisht që ka edhe ekziston edhe mos zhvillimi, ekziston edhe shkatrimi, që ti bëhet paraprirë këtyre gjërave, zakonisht të vende i shikoj që ndërtojnë në përkodra, në përvende pak më të larta. Unë shpresoj që dhe ju ta vizitoni, unë iki me përshtypjet më të mira nga ky vend, ndoshta mund të kthehem sërish në një moment tjetër. Ju uroj gjithë të mirat.
Mirë ardhshi.